Për ngërçin e legalizimeve, kryesisht ndërtimet shumë kaqe në tokat e pronarëve, Kreu e ALUIZNI-t akuzon bashkinë e Tiranës, por edhe kryetarin e bashkisë së Kamëzës, si dhe të komunës Paskuqan, ku në planet e tyre rregulluese janë parashikuar ndërtimet larta. Me ironi, Lame tha se mziu me planin urbanistik do të ndërtojë New Yorku në Kamëz, ndërsa në Paskuqan janë planifikuar të ndërtojnë Manhattanin. Në vitin 2013, bashkia miratoi një plan rregullues, i cili e parashikon praktikisht të gjithë hapësirën e Tiranës, cep më cep me ndërtime mbi 5 kate, që shkel mbi shtëpitë e njerëzve, megjithatë ka një konkurrencë që ja kalon dhe bashkisë Tiranës. Dhe kjo është bashkia e Mziut, Kamza, e cila edhe kjo bashkia Kamës parashikon të bëhet New York me ndërtime të larta, kanë bërë një plan rregullues, duke lënë kështu pa legalizuar të gjitha ndërtimet në që përfshin bashkia e Kamës, që janë të ndërtuar në tokë me pronar. Edhe komuna Paskuqan ka miratuar planin rregullues që parashikon të kthehet në Manhattan me ndërtime të larta, duke përjashtuar nga legalizimi automatikisht të gjithë ndërtimet në tokë me pronar. Por të qetësuar qytetarët, Lame tha se ka biseduar me ish-pronarët dhe shoqatën e ndërtimit që të jepet fund këtij ngërçi. Bashkia e Tiranës ka reaguar menjëherë pas deklaratave të Lames. Në qendrimin e saj bashkia thotë se Lame sot përgënjeshtroi veten, duke konfirmuar edhe njëherë se sulmet e tij janë thjesht vetëm politike. E kuptojmë shqetësimin e madh të zotit Lame se e ka të vështirë të legalizojë pallatin e tij të ndërtuar në shkeletë ligjit, në kohën kur Edi Rama ishte kryetar bashkie, thuhet në njoftim. Komunikimi i bashkisë mbyllet me thirrjen që Lame ta adresojë këtë problematik në ndryshimet ligjore dhe të mos shihet.